Banorët e fshatit Grill në Malsinë e Madhe përballen çdo ditë me vështirësitë e jetesës në këtë fshat. Prekuosh, një pjesë e konsiderueshme e familjeve kanë probleme me macat e ujit të pishëm, të cilët prej muajsh janë mbuluar nga uji. Banorëve u kërkohet të paguajnë taksën mujore, por nuk marrin asnjë shërbim për ujin të cilin konsumojnë çdo ditë. Nuk e imagjinoj si mund të shikojnë sa hatat për me i paguajë njerëzit lekë drit. Hajde se për të na vesh lekë me i paguajë e ujit. E faturën për çdo muaj vine, marrin 2000 lekshat, si janë tarife ujë, takse ujë, edhe macat thotë sa ke një kesh ujë, një kesh janë si i masin vetë, edhe në tjetër gjanë nuk kanë bot, as kanë rogullu e as hitë, ju për shikjoni, nuk e di se i kanë hupa si sahat kohë me ta të i punuën në ujë. Nga ana tjetër, problematik mbetet edhe djegja mbeturinave pranë shtëpive të banuara, të cilat rrezikojnë jo vetëm banesat, por edhe tokat e mbjella. Edhe mram, e ishim të hangrë buk, ku në morën në telefon, thonë, qa ka nëllë të shtë kisha. Kur dalim jashtë, në këshin nestu, mi fjallë, ta në këto ferra, me të rojina, këta njës dikush, me dojnë me vrapë, se këtu këna këna dhe sanat e lobë, bebaktive, këna bëmte, këna të tëna, a i mori zjarë për rrët, një ta që qa ba. Thonë, më njës edhe shpijat, më njës kisha, më njës shpijat, të në gjitha këta. Unë nuk e di, mi fjallë, se si do shkojnë këpun, jo. Ne jemi ankua, të istu disa herë, por ne nuk në kanë zgjith problemin me të rinëve. Ne kanë kërkuar disa herë. Ne kanë thënë po bim koshat, po bim këtu, ata kanë prukur gjë. Asgjë nuk kanë. Kanë ardhur ditë këtu me një makinë të bashkisë Koplik. Kanë ardhur nga 10 punëtor, kanë ndarkuar një 10 lopata, kanë ikë kanë ardhur më. Për banorët e fshatit Grill, kjo situatë është e papranueshme, ndërkohë që institucionet përgjegjëse nuk kanë marrë asnjë mas për përmirësimin e gjendjes në këtë fshat.